Shtëpia. Çfarë ke bërë gabim, ose se ke bërë fare, ta rregullosh. Dhe kështu, në këtë mënyrë, pensionet mund të rriten. Odi alternative, një nga alternative, po them që këtu stanovi edhe këtu kryeministri në lidhje me atë që shpalli luftë në thonjë dhe biznesit. Sigurisht, qeveria ka për detyrë të shikoj evazionin ku bëhet, nëse nuk deklarojnë të aman pagët, dhe ti mbledhe ato të ardhur ti ketë në funksion të këture punëve që themi neve. Por, të shpallish duke i quajtur armik, e i duhet i ketë këta si partnerë. Bile, kam qenë në një trajnim nga Institutu Republikan Amerikan, në vitet 94-95. I quante lokomotivat e ekonomisë, ata miliarderët që kishtë. Dhe ata, silin të ardhura për pjesën tjetër të shoqërisë. Aman, zbatoni regullat. Qeveria ishte vetëm si arbitri, shikon dhe ke shkelu regullin këtu, regulloje këtu. Dhe mere kryesish me pjesën fundore, me ata që nuk ishin të aftë për të përballuar jetën. Ata mundoshe t'i futen në pjesën e mezit, të atyre të vetë punësuarve, që kishin një biznes familjar, t'i futa atje, dhe dersa t'i futa atje, qeveria e kishë për detyrë për t'i mbështetur, për këtë pjesës, për ata pjesët më fukarejnë, sa ju e cënë vete, s'ke që i bandi, a ti duhet t'i mbledhish parat, që për fatë mirë të punëson edhe njerës, i eqë nga shpina e vetë, nuk i asistencë, po i punëson tjetëri, pra i shikon në këtë këndvështrin për t'i reguluar. Dhe këtu e shpalli jo partner, që për më stajnë me e përmenda atë tjetërin që e shikon të sërmi. Soli rastin pagave reale, në më të deklarohen pagat reale. Unë do s'jel një shembul, nuk i kam kundështarë, se kam qenë vetë në administratën e lartë shtetërore, dhe me prur një që bëjnje, dhe shatë me një rogë më të lartë, kuptove të. Puna është që a e dini juve që ka evazion në pagat e lartë në shtetë? Në shtetë? Në shtetë, ka pagat, do të argumentoj, unë e letë dalë me një nga këta specialistit që janë edhe këta që janë në qeveri, dhe ata që marim vendimi që një venë kartonat. Sigurime shoqërore mbajnë deri në nivelin 174.600 lek. Kajtë, në këto paga mbajnë sigurime shoqërore, që nga një lek, të kesh pagën 2 lek, të me 174.600. Në bikëte, nuk mba e siguri me shëqëro, ja ku e ke mundësin që të mbledhësh një pjesë, dhe janë jo pak qytetarë që kalë paga mbi 174.600. 174.600 qeshtë, është paga mbi të cilën e quen këta mbajt kontributin. Nbi këta, nuk u mba. Paja ku ke 35.000 janë këta. 35.000 nuk janë pak. Nëse do t'i mbaje kësaj pjesë, nëse do të fushë të shin logikisht, të përmirësoheshin ligjet, këto që janë indikatorë që mund të shërbejnë për të grumbulluar ata, që janë edhe të logikshme, që kanë mundësi edhe shtetit, në krahas qeveria, t'i bëjë për para përgjegjësin administratës për të grumbulluar sa më shumë të ardhë. Oke, ky aksioni mund të funksionojë? Në rrasë se rriten deklarimet e bizneseve? Shko, kjo do të asilën në këtë statu ko, do më thëmë do të asilat gropën, në këto nivele do të vazhdoj akoma, po jo të ambush plotësisht. Sepse... Pra nuk do të mjaftoj, thëmë? Nuk do të mjaftoj. Ka shumë arsyet tjera, që unë për i them një dy, që janë jetë logikshme edhe të kuptushme nga qytetare. Cilat janë, ato që mund të përmjësohen. Në ratë parë, për të përmjësuar të ardhurat, në skemë në sigurimeve shoqërore, për të përmjësuar të ardhurat, ne kemi mundësi që një pjesë e qytetarve, që quen pensionistë sot, 16.6% e gjithë punësuarve janë pensionistë, bëjmë punë të dytë. Nga të cilët shumë pak janë të deklaruar që paguajnë sigurime e shoqërore. Atëherë, pse kjo pjesë e qytetarve
i shmanget pagimit të detyrimeve të sigurimeve shoqërore, sepse në ligj është parashikuar. Është neni 33. I lejohet qytetarit që kur plotëson moshën, edhe të punoj, po duhet paguaj sigurime shoqërore. Po aman, këto nuk i njihen me, ti njihen për një punë tjetër, edhe përse duhet ta paguaj? Bje dakor punë dhenës me punë marës edhe e mbyllë këtë njërë, dhe s'ka që i ben ajo, me kontrole. Pse s'ka që i ben? S'ka që i ben se atë kontratën të gjithë dinde shkuarë, e shënon me pagën minimale, e vajde këtu, dhe vishë në punë me 400.000, dhe tja punë edhe, ka që e mbyllë atë punë ajo, i jep që i jep në dorë, ti se kontrolon do të me pasë. Përndet se më dojme, ligjit tjetë në funksion të interesit të gjithë palëve, të ketë interes, edhe qytetarit, i thotë punë dhënësit, unë erda punova, do më deklarosh pagën reale ta mama atë që marë, sepse do më nevojitët më vonë, po të nëzirë të njëtë që ti shërbente, a shu si ku se ka nëzirë në nenin 33, thotë, ata që punojnë në shtetë, ka shë më shumë, pa dhe për të tjere. Kur kam plotësuar moshën për pension, po nuk e ushtroj këtë të drejtë, nuk dalin pension, po punojnë, faktisht, punojnë një vit, dy vit, dhe kur ndërpresin punën, këture ushtohet 0,5% për çdo muaj që kam punuar në bimosh. Edhe ka një lever dieta, dy vit, nga 6, i thënë 12%, i rritë pensionin, në krasim me te që do të merte në momentin që kishë plëcuar me moshën. Pra, në total ka shumë indikatora. Po përmend një rast tjetër që po përmend këto që janë më pikant. Në nënin 96 të ligjit sigurime shëqërore, janë parashikuar të vetë punësuarën në buqësi. Të vetë punësuarën në buqësi janë këta që kanë tokë, që meren me aktivitet, buqësore e blektoraj. Këta janë. Dhe, kure ka marë pushtetin Kryeministri Rama, kanë qenë të siguruar 203.500 fshatarë. Sot e disa është 56.000. Do më thënë, sot sigurojnë 1/4 e atyre që ka qenë në vitin 2013. Tashi, këtu duhet bërë analiza, se s'mund të pretendojsh ta shpesh prapë në atë nivel, se një pjesë e popullsisë që nga e kohë dhe dhe shi ka lëvizu nga fshatin i qytet, dhe e së mundu bëjmë sigurim bujku. Po pjesa me madhe mbetet se këta i kanë të registruara, i kanë si pas gjendeve civile të komunave dhe të bashkive. Dhe atje mund të rëmojnë për të bërë analizën dhe për të kërkuar faktorë që ndikojnë. Ndikojnë edhe fakti që fshatari sot së mbandon vetën për t'i dalë zotë të tokës ti të punojë, e të mund të shesë prodhimin, jo të edhe të sigurohet. Êshtë faktor shumë i rëndësishëm. Pra, po ti mbledhë, dhe ishë pika-pika, këto si punë e pikave të kazanit rakisim, dhe bëhe mbush e shishët. E këshu duhet bërë edhe kjo. Ma ha mendja që specialistët që janë marrë me këtë punë, e kanë marrë një qikë mbrapsh këtë punë. Pse e po e theme dhe po argumentojë, e kam nën kuptimin, jo para gjukim, po nën kuptimin. Sepse ideja për edhe në kësa skeme ka filluar që erë. Dhe kryeministri thanë në fund të gushit, kur bëri takimin dajt me mbështetësit e vetë, që do dalë një skemere në një tetor. Një tetor i ku, për. Unë kam idenë që asë në dërë në zgjede nuk do të ketë një likëri. Pra ju përgjësish jeni skeptikë. Pse themë këshu, nëse do të kishet përmirësuar në interes të qytetarë, do të kishë nëzire spyt për këtarë, që endalon ligje, apo se endalon ligje, jemi në fushë elektorale, apo jo, se një tëtori si ishe në fushë elektorale, edhe e shurben të gjithë qytetarëve, dhe po të kishë nëzire, mirë do të ishte, se njerëzit një eshin me këta, dhe do të shikonin edhe ku e poziciononin vetë në këtë ligje, vetën, ku e poziciononin. Fakti që se nëzori, për mua ka një pyet është liqë me i vështirë dhe nuk plotëson interesat e qytetarëve, është thjeshtë për të munduar për të mbushur këtë gropë me distardurave dhe shpenzime. E qërë, e qërë. Zëri Hoxha, shumë faleminderit që ishtë me në kënaqësit bisedonim. Faleminderit. Mirë miq, do të shkojmë në publicitet, këtë jemi vetëm pas pak.